Ky është shteti që ka hequr nga shkolla matematikën, gjeografinë dhe fizikën. Metodat e vjetra nuk janë të duhurat për fëmijët e shekullit të 21. Sistemi finlandez i edukimit është konsideruar si një nga më të mirët në botë nga vlerësimet ndërkombëtare, megjithatë autoritetet arsimore kanë vendosur të revolucionalizojnë shkollat. Finlanda do të bëhet vendi i parë në botë që do të heqë nga kurrikulat shkollore disa lëndë. Finlandezët nuk duan më të kenë lëndë fizikës, matematikës, kimisë, letërsisë, historisë apo gjeografisë. Kreu i Departamentit të Arsimit në Helsinki, Mario Kyllönen, ka shpjeguar ndryshimet. Ka shumë shkolla që vjojnë mësimdhënien sipas metodës së vjetër, e cila sillte shumë efikasitet në vitet 1990. Por tani nevojat kanë ndryshuar. Na duhet diçka e arsyeshme për shekullin dhe ku jetojmë. Është shprehur ai. Nxënësit do të mësojnë ngjarjet dhe fenomenet më të rëndësishme në një format ndërdisiplinar. Për shembull, lufta e dytë botërore do të shqyrtohet nga disa perspektiva të historisë, gjeografisë dhe matematikës. Duke ndjekur një lëndë, nxënësit do të kenë mundësi të marrin dije në disa fusha. Ky sistem do të aplikohet për nxënësit që janë mbi 16 vjeç. Ideja e këtij ndryshimi është që nxënësit të zgjedhin ato dije apo dukuri që duan të studiojnë, bazuar te ambicjet dhe aftësitë që kanë. Tashmë rreth 70% e mësuesve në Helsinki kanë kryer trajnimin për sistemin e ri që ka sjell edhe rritje page për ta, ndërsa ndryshimet e plota pritet të përfundojnë deri në vitin 2020.